Vrasjet e bushme në 3 dekada dhe faji shoqërisë, nga Roland Qafoku. Krimet e rënda të shënuara në 30 vitet e fundit dhe sjellja agresive e shoqërisë pas ngjarjeve. Statistikat që rrëzojnë idenë se dënimi me vdekje ul kriminalitetin. Çfarë nevojitet për të minimizuar vrasjet makabre dhe roli institucioneve në parandalimin e krimeve të paralajmëruara? Në 25 vitet e mia si gazetar, më ka rënë të mbuloj ngjarje nga më të rëndat që kanë ndodhur në Shqipëri. Nuk më shiten ende nga mendje krime që as imagjinata më e sëmur dhe më devijante nuk mund të kishte për krime më makabre, më perverse, më të pështira njëkohësisht. Dhe të imagjinosh që për këto krime monstruoze më është dashur të shkoj në vendngjarje, të shikoja skena të lahtarshme, të përjetoja dhimbjen e të afërmve të viktimave, të merja të dhëna dhe pas kësaj të kisha edhe qetësinë që këto histori të shkruaja në gazetë për t'ia përcjell publikut. Jam tronditur kur në vitin 1998, në maternitetin e Tiranës, disa nënave u thoshin se bebja u kishte vdekur gjatë lindjes, por arkivolët që i dërgonin në Varreza rezultonin se ishin bosh. Jam tronditur kur në shkurt të vitit 1999, një studente nga Vlora e gjetën të masakruar me gur në kokë në qytetin Studenti në Tiranë. Jam tronditur akoma më shumë kur në vitin 2000, në Romanat të Durrësit, gjetën të coptuar trupin e Erieta Aftyllit, një punonjëse të UNICEF-it. Jam tronditur akoma më shumë kur në vitin 2003, një grua në Devol vrau një fëmijë dhe kufomën e hodhi në pusin e ujit. Për të mos shtuar tronditjet, kur ka mbuluar sa e sa ngjarje të tjera kur babai ka vrarë djalin, vajzën, gruan, apo të tjera kur nusja vret vjerrën me vaj të nxehtë në vesh, e deri te ata vrasë seriale apo edhe vrasje e masakra disa fishe. Vrasja më 16 nëntore 8 vjeçarit në Fier ishte akoma më e paimagjinueshme dhe e rëndë. Jo vetëm për moshën e viktimës, mënyrën makabre që është kryer krimi, fshehjen e kufomës duke e groposur, por edhe për qetësinë tipike të një kriminali që ka mbajtur pas zbulimit të krimit. Nuk besoj se është dikush që nuk është tronditur kur e ka mësuar. Personalisht, përjetimet e mia kur mbuloja ngjarje të këtij lloji, e zgjidhja për herë kur sa herë përfundoja shkrimin, mundohesha ta mbyllja si me çelës në mendjen time gjithçka që kisha përjetuar. Besoj se kështu ndodh kjo me gazetarët e Kronikës së Zezë, por edhe shefat e tyre që i drejtojnë dhe udhësojnë. E megjithatë, kjo sprov është shumë e vështirë se përjetime të tilla jo vetëm të trishtojnë, por të krijojnë super habi për faktin se si mund të vras njeriu kështu. Nga buron kjo dhunë shtazarake, nga buron kjo urrejtje. Përse shqiptari jo vetëm vret, por vret si në mesjet, me prerje koke, me përçudnim të trupit. Ka edhe nga ata gazetar që nuk e kanë përballuar dot dhe kanë hequr dorë. Asnjëherë nuk arrija të kuptoj arsyet e këtyre akteve. Pasionin e vrasve jo vetëm për të vrarë, por edhe për të masakruar trupin e viktimës në atë mënyrë që vetëm një sëmur mendor në gjendje të rëndë mund ta bënte. Shpesh kjo më krijonte mendimin se shoqëria jonë është e sëmur, bash ashtu siç e thoshte shqiptari i madh Adzef Plumi se këtij populli i duhet i ndrohet truni. Akoma më i smur, më dukej truni i këtij popullit kur intervistoja banorët e zonës ku kishte ndodhur krimi. Turma të tëra që bërtisnin të varet prej gjuhe, të varet në mes të fshatit, t'i pritet koka, ta djegi me benzinë, t'ia bëj mishin copa. Për herë, mua këta më dukeshin edhe më të sëmur se vrasësi. Si pikërisht se mentaliteti i vrasjes prej gjuhet e një komuniteti kishte pjesën e vetë vrasëse tek monstra. Por, cili është konkluzioni në të tilla situata kur në një komunitet zbulohet një vrasje makabre dhe pas kësaj, komuniteti është gati të bëjë vrasje akoma më të rëndë dhe makabre ndaj autorit. Personalisht mendoj se nuk ka asnjë dyshim që të gjithë fajin për atë që ndodh e ka vetë shoqëria jonë, askush tjetër. Nuk e ka Rama, as Basha, as Berisha e as Meta. Një shoqëri që pjell të tillë monstra nuk mund të jetë duar larë. Çfarë është ky lloj vrasësi dhe çfarë përfaqëson ai? Padyshim që më parë ky vrasës ka qenë një devijues nga një njeri dhe qytetar normal. Përpara se të bënte vrasjen, ai ka qenë në rrugë, në lagje, në fshat dhe në qytetin tonë dhe ka jetuar mes nesh. Dhe karriera e tij nuk nisi papritur me këtë vrasje. Afërmend që ai ka nisur aktivitetin e tij nga krime më të thjeshta, më të lehta, derisa arriti te makabriteti. Është pikërisht ky vrasës që na ka kaluar përpara syve teksa ka shkelur semaforin me të kuqe dhe ka përplasur kalimtarët, e pavarësisht kësaj, ai e kaloi këtë ngjarje duke bërë pak burg dhe pak gjob dhe askush nuk foli. Është pikërisht ky vrasës që ka ndotur ambientin, ka hedhur plehrat në rrugë, ka ndërtuar paleje dhe askush nuk i ka thënë një fjalë. Lëre për dënime. Është pikërisht ky vrasës që nuk ka bërë një jetë komunitare me rregulla qytetare, por secili në komunitet ka thënë ç'më duhet mua të merrem me të
Është pikërisht ky vrasës që dikur ka vjedhur në dyqane e banesa dhe ja ka hedhur me pak burg dhe pasi ka dalë, ja ka nisur për herë nga e para, por askush nuk ka reaguar. Është pikërisht ky vrasës që ka rrahur gruan dhe fëmijët dhe askush në lagje nuk është përzier në punët e brendshme të familjes së tij. Janë këto krime të vogla që një ditë u zmadhuan në një vrasje makapre. Dhe ne që papritur pothuajse habitemi përse ndodhi krimi i madh, edhe ndonjë syresh që ka marrë guximin të telefonojë policinë, është gënjur sepse një prej policëve më parë lajmëroi autorin se kush e denoncoi në vend të merrej me të. Pasi ja moson këtë, komuniteti asgjë e merr mundimin të përsërisë denoncime të këtij lloji. Dhe të gjithë heshtin duke krijuar një rreth heshtje, duke e kthyer në kodin moral të gjithë shoqërisë sonë. Çudia është se ky komunitet që heshti, nuk foli, nuk denoncoi kur e pa duke bërë ato krimet e vogla. Pasi ka bërë këtë krimin e madh, ulëret dhe kërkon të varet nga gjuha. Ky është nonsens. Kjo shoqëri është po aq fajtore sa monstra vet. Përpara se të kërkojnë këtë hakmarrje horror për vrasjen, ata hakmarrës me varje për gjuhë duhet të ishin treguar më qytetar, duke denoncuar atë në çdo hap të jetës, tek polici, te inspektori i zonës, te deputeti i zonës, te familja, te lagja. Nëse do të ishte bërë kjo nga të gjithë, sigurisht nuk do kishim arritur te ai krim dhe sigurisht që nuk do të kërkonim varjen për gjuhë. Por kjo është shoqëria jonë dhe duhet ta pranojmë që ne dhe ajo jemi fajtor. Dënimi me vdekje i dënimit me vdekje. Pak e din që nga viti 1990 deri në vitin 1995 janë ekzekutuar 20 persona me vendim gjykate. Në fakt, gjykatat kishin dhënë 34 vendime me vdekje, por 14 prej tyre janë falur nga presidenti i asaj kohe, Sali Berisha, duke u konvertuar dënimi në 25 vjet burg. Shqiptari i fundit i ekzekutuar nga shteti me vendim gjykate i takon datës 15 mars 1995. Po, a ishte në atë kohë zgjidhje dënimi me vdekje dhe a është zgjidhje sot? Po paraqes një tabelë të numrit të vrasjeve për çdo vit kalendarik në harkun kohor të 5 viteve, kur dënimi me vdekje jo vetëm ishte në fuqi, por edhe zbatohej. Numri të vrarëve rezulton më i lartë se në çdo periudhë tjetër në vend. Këtë periudhë, numri të vrarëve në një vit është mesatarisht 200, ndërsa sot numri të vrarëve në një vit mesatarisht shkon në 50. Pra arsyetimi se dënimi me vdekje ul numrin e vrasjeve bie. Viti 1990, 129 të vrarë. Viti 1991, 205 të vrarë. Viti 1992, 251 të vrarë. Viti 1993, 268 të vrarë. Viti 1994, 265 të vrarë. Viti 1995, 210 të vrarë. Sa herë që në Shqipëri ka ngjarje të rënda, nis diskutimi dhe debati për dënimin me vdekje. Edhe ditët e fundit me të drejtën e dhimbjes së madhe, shumë persona kërkojnë kthimin e këtij vendimi. Shkruaja edhe vetë dikur me po aq pathos, por më ra entuziazmi, sapo jo nga kushti KS dhe BS, u binda me shifra që nuk është zgjidhje kjo, por gjithçka nis nga forcimi i sistemit të drejtësisë. Nga janari deri më sot, në SBA janë ekzekutuar 10 persona si autor të krimeve të rënda, ndërkohë që në fillim të dhjetorit pritet të ekzekutohet personi 11. I fundit që u ekzekutua ndodhi më 17 nëntor në shtetin e Mississippit. 50-vjeçari David Nella Sox ju bë një injeksion helmues pas dënimit që kishte marrë për vrasjen e gruas dhe për dënimin të njerëkës në vitin 2010. Në këtë shtet, ekzekutimi i fundit kishte ndodhur në vitin 2012. Ndërkohë, guvernatori Kevin Stitt i Oklahomas anuloi më 18 nëntor ekzekutimin e një të burgosurit të dënuar me vdekje vetëm disa orë përpara sa ishte planifikuar të vdiste me injeksion tek eprurës pas një fushate të jashtëzakonshme nga njerëz të famshëm, kolegë të tij konservator dhe udhëheqës të krishterë që kërkonin mëshirë. A e ka zgjedhur SBA me vrasjen? Statistikat edhe atje thonë jo. 2.5 milion amerikanë ndodhen në burgje për krime nga më të ndryshme dhe vrasjet nuk kanë njohur ulje në ato shtete ku dënimi me vdekje është ende në fuqi. Për të mos shkuar tek problemi tjetër se në 200 vite të dënimit me vdekje në SBA, janë 200 ekzekutime që kanë rezultuar se janë kryer gabimisht. Sa amerikanë të ekzekutuar në emër të shtetit kanë rezultuar që kanë marrë dënim kapital për fajin e gjykatësve, prokurorëve dhe policëve. Imagjinoni pak sikur kjo të ndodhte në Shqipëri. Ka studime profesionale se zgjidhja është rehabilitimi atyre që janë në burg. Një i dënuar kur del nga burgu është më i rrezikshëm se kur ishte në burg. Por me të drejtë, disa bëjnë edhe kundërshtimet të tyre, edhe me situatën që kemi me numrin e krimeve dhe me numrin e të dënuarve për këto krime. Fjala vjen, nga viti 1990 deri më sot, në Shqipëri janë vrarë afër 7.000 persona, ndërkohë në burg të dënuar me burgim të përjetshëm janë 140 persona. Ky është një shpërpjestim. Pra, ne kemi në burg vrasës që janë dënuar me pak vite, për të mos thënë që shumica që kanë bërë vrasjet kanë dalë nga burgu.
atëherë drejtësia nuk ka funksionuar. Në këtë mënyrë, përpara kërkesës për dënimin me vdekje të dënimit me vdekje, ne duhet të forcojmë drejtësinë. Kjo është embra e akilit për sëmundjen tonë, të sëmurët e rrugës. Kush e frekuenton parkun e madh nga liçeni në Tiranë, padyshim që i është bërë normale të shikojë pothuajse çdo ditë një djalë rreth të 35-tave që ulëret, bërtet, shan me fjalor stadiumi disa emra që i njeh vetëm ai. Kush e ka dëgjuar për herë të parë është tmerruar. Por i është bërë normale kur kjo ka ndodhur për herë të tretë e të katërt. Për secilin që e kupton që është i sëmurë ndjen një keqardhje, por ai duket sikur është në punën e vet. Fatkeqësia e tij është se ai është i sëmurë, por ama është i lirë të bëjë ç'të dojë në një ambient nga më të frekuentuarit në kryeqytet. Sa herë që e shoh ndjej keqardhje, dhe besoj si unë edhe shumë të tjerë. Por a ndihen të sigurt? Një i sëmurë mendërisht është i paparashikueshëm. Andej dalin gra, fëmijë, pleqe, plaka, në grup por edhe të vetmuar. Sikur në një moment ato shpërthime fjalësh dhe dësharash të shndërrohen në sulm fizik, ç'mund të ndodh. Dhe si ky ka jo pak në rrugët e Tiranës. Pothuajse në çdo rrugë, në çdo lagje dhe ambiente publike ka të tillë në çdo orë të ditës. Njëri me një shkop në dorë, të rrethuar me disa lecka, i kalon për ditë afër atyre që shkojnë dhe kthehen nga puna. Një tjetër që nuk është lypës, por të zë rrugën dhe të kërkon frikshëm 100 lekë. Një tjetër, akoma që këndon me zë të lartë baritor, Felicitat Albanos dhe një tjetër që riprodhon edicionet e lajmeve. Janë fatkeq për sëmundjen e tyre, por ama janë një bombë shpërthyese që mund të shkaktojnë pasoja të paparashikueshme. Dhe institucionet e shtetit i lënë mes njerëzve normal, sikur edhe ata të jenë normal. Në fakt, ata janë potencial i mundshëm për ngjarje kriminale që kanë ndodhur jo pak në Tiranë dhe qytete të tjera. Shteti në mënyrë urgjente duhet jo vetëm të identifikojë këta persona, por të gjejë rrugë më të mira jo për të izoluar, por për të krijuar kushte për ta, të mjekohen dhe socializohen, por jo ama duke i lënë në mes të komunitetit. Media dhe detajet e krimeve monstruoze. Së pari dua të kërkoj vetëndjes për momente që edhe vetë bashkë me kolegët e mi kemi gabuar në lidhje me pasqyrimin e ngjarjeve të rënda. 25 vjet më parë nuk kishim asnjë përvojë dhe as model. Kishim vetëm njohuritë dhe etikën tonë. Ja kemi dalë në shumë raste të ruajmë etikën gazetareske, por edhe kemi gabuar duke publikuar në gazetë emra, foto dhe detaje të makabriteteve. Por ama asnjëherë këtë nuk e kemi bërë me qëllim. Por të dëgjosh sot disa syresh që ç'nuk kanë bërë, ç'nuk kanë publikuar dhe sot bëjnë kritikun, kjo është e turpshme. E turpshme është akoma më shumë që japin mend për gazetarët e Kronikës së Zezë, disa që nuk e mbajnë mend se sa dekada kanë që kanë qenë për herë të fundit në terren dhe kanë marrë rrogën nga puna e gazetarëve të terrenit, sepse vetë kanë qenë strukur në redaksi. Kur shikoj një tip që ç'nuk ka shkruar dhe botuar vite më parë për krimet e rënda dhe tani e zëmeraku se disa gazetarë të rinj japin detaje nga vetë ngjarja, më vjen përshtirë. Turp për be. Mos. Ju, vetëm ju mos hapni gojën. Ai apo ajo gazetari atje në terren ndodhet atje ku ka ndodhur ngjarja. Po punon dhe bën atë në mënyrë që ti ta mososh se ç'po ndodh, analist pambukuj që nuk di se çfarë është vend ngjarja, terreni, policia, viktima dhe përballja me të afërmit e viktimave. Ndërsa ti që nuk bën asgjë, jep mend nga zyra me kondicioner. Për etikën duhet të flasin ata që janë atje në terren, gazetarë të rinj e të vjetër. Jo. Sigurisht që media duhet të jetë kujdesshme, dhe shpesh edhe duhet gjykuar për kapërcime dhe shkelet e etikës. U vran 3.000 amerikan nga rrëzimi i kullave binjake më 11 shtator 2001, por nuk pam as gjake as të vdekur, as trupa e as eshtra. Ky është leksioni model se si mbulohet një ngjarje në aspektin etik. Një detaj tjetër është se Shqipëria jon ka vuajtur dhe vuan nga fshehja e krimeve. Po e madhe madje. Deri në 1990-ën, sa vrasje, plagosje, dhunime e përdhunime kanë ndodhur dhe nuk janë publikuar. Në arkiva kam lexuar me 10 raporte për krime të ndodhura dhe që nuk merrej kush, po fshiheshin nga mekanizmat e regjimit të asaj kohe. Pas vitit 1990, po ashtu. Media ka meritën që një pjesë të krimeve i ka zbuluar ajo. E them pasi e kanë përsëritur çdo gazetar i Kronikës së Zezë, minimumi e ka një ngjarje në karrierën e vet që ka meritën që ka zbuluar ai. Nuk është pak kjo. Pra, më mirë një media me abuzime, se sa abuzime pa media fare. 10 krimet më monstruoze nga viti 1990 e deri më sot. 29 maj 1992. Në Libovsh të Fierit, 2 vëllezërit Çuko, Ditbardh dhe Josif Çuko, grabitën dhe vran 5 pjesëtarët e familjes Pupa, duke përfshirë edhe foshnjën 6 muajshe. Hetimi u bë i shpejt dhe i plot, brenda 4 ditëve. Çështja penale u dërgua për gjykim gjykatës rrethit, e cila i dënoi 2 autorët me vdekje, varjen e litar në mes të qytetit të Fierit. 19 shkurt 1999, në qytetin Studenti në Tiranë, u gjete masakruar me gur në kokë studentja 21 vjeçare Kozeta Hyseni e Fakultetit Histori Filologji. 13 maj 2000,
Gjendet në fshatin Romanat në Durrës trupi gjysmë i dekompozuar i Erjeta Avdylit, punonjëse e UNICEF nga Tirana. U dyshua se vrasësi i saj ishte bashkëshorti, i cili edhe u arrestua, por më pas u lirua dhe vrasja mbeti pa autor. 28 janar 2002, Sadik Kuniqi në Shkodër i shkoi në shtëpi mikut të tij Suf Sula dhe në befasi vrau atë dhe të shoqen e tij Sadeten. Pas kësaj vrasje, Kuniqi telefonoi dhe vajzat e viktimave të tij, të cilat ishin strehuar tek xhaxhai i tyre, duke u thënë se ishte çështje kohe dhe ekzekutimi i tyre. 2 muaj më vonë, në mars të vitit 2002, Kuniqi bën një tjetër goditje. Ai shkoi në shtëpinë e një tjetër miku të tij, Çesk Simonit. Në shtëpi gjeti gruan e Çeskut, Mirën, së bashku me djalin e saj 3 vjeç, Xhekun. Kuniqi plagosi rënd gruan e mikut të tij dhe më pas u fut në dhomën e djalit të vogël dhe e theri. 4 shtator 2003, Liliana Mulliri nga Devolli vrau dhe hodhi në pus nipin e mitur të dashurit të saj. Ajo u dënua me 25 vite burg pasi pranoi fajin për vrasjen e Alberto Xhihanit. 9 shkurt 2006, në fshatin Kozar të Kuçovës, gjenden të pajet në banesën e tyre 3 pjesëtar të një familje, kryefamiljari, gruaja e tij shtatzën dhe djali i tyre 3 vjeçar. Për këtë krim është arrestuar vëllai i viktimës. 16 mars 2013, Ardian Prenjasi u kap në mars të vitit 2013 pasi kishte rrëmbyer dhe abuzuar me një fëmijë 10 vjeçar në zonën e Laprakës në Tiranë. Ai pranoi të ishte autori i rrëmbimit edhe të fëmijës Julian Çela, të cilin pranoi se e ka vrarë. 23 mars 2014, në Kurbin, një nën 45 vjeçare vret të bijën 15 vjeçare dhe më pas vret veten. Sipas të dhënave, e ëma ka patur si motiv për ta penguar vajzën të shkojnë në ekskursion me klasën, por edhe për një lidhje dashurie të saj. 17 gusht 2016, Jorgo Zani rrëmbeu nipin e tij Andrea Zani. 12 vjeçari ishte kthyer nga Greqia për të pushuar tek gjyshit e tij në Palas të Florës. Krimi ishte makapër. I semuri mendor Jorgo Zani preu kokën dhe bëri xhiro në fshat. 2 vjet më pas, u vetvra duke u hedhur nga terraca e burgut. Mateo Vasiu, një 8 vjeçar nga fshati Greçalli i Fierit, është goditur me lopat në kokë nga fëmijë i tij, Klodian Çalamani. Pasi e ka vrarë, Çalamani e groposi të miturin në oborrin e shtëpisë së tij.